mendoj çdo ditë për ta lënë punën time të çmendur. Kështu është shprehur në një intervistë së fundit kryeministri kanadez Justin Trudeau, i cili megjithatë ka sqaruar se do të vijojë të jetë në detyrë deri në zgjedhjet e ardhshme. Zgjedhjet e ardhshme në vend nuk pritet të mbahen deri në tetor të vitit 2025 dhe sondazhet e fundit tregojnë se liberalët e Trudeau do të pësojnë një humbje të rëndë zgjedhore përkundrejt konservatorëve të qendrës së djathtë. Sondazhet thonë se ai është bërë gjithnjëherë më i papëlqyer në mesin e kanadezëve. Gjatë një interviste për Radio Canada, ai u shpreh se i është dashur të bëjë sakrifica të shumta gjatë drejtimit të vendit. Sigurisht është super e vështirë, është shumë e mërzitshme ndonjëherë, thot ndër të tjera Trudeau, i cili erdhi në pushtet në vitin 2015. Kryeministri mori drejtimin e vendit fal një fitoreje mbreslënëse që i dha fund gati një dekadë sundimi të Partisë Konservatore në Kanada, por mbështetja për liberalët kohët e fundit është zbehur ndjeshëm.